Kryetari i Këshillit për Politika Strategjike dhe ish-ministri i Mbrojtjes në Serbi, Dragan Šutanovac, nuk e përjashton mundësinë e shtyrjes së pranimit të Kosovës në Këshillin e Evropës gjatë mbledhjes së Komitetit të Ministrave e planifikuar për më 16 maj, pavarësisht, siç tha ai, rekomandimit jo detyrues të Këshillit e Evropës. Albin Kurti nuk është një njeri që e meriton atë lloj mbështetje politike që pati, kështu që tani do të shtohet pyetja nëse do të ketë një shtrëngim të mëtejshëm të marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës dhe miratimit me forcë të vendimit, pasi Kosova është shprehur se do t'i përmbush obligimet e saj në të ardhmen, tregoi Šutanovac. Tani duhet merrem me atë se çfarë do të thotë kjo për Serbinë dhe për Prishtinën, të bëjmë një strategji se si do të veprojmë në Këshillin e Evropës për t'u bërë jetën më të lehtë qytetarëve të Kosovës serbe që jetojnë në Kosovë, deklaroi ish-ministri i mbrojtjes. Dora Bakojanit i bën parakusht për hartimin fillestar të raportit, por ka patur presion nga sfera e interesit që tani e sjell Këshillin e Evropës në një situatë absurde. Tani pritet vendimi i ministrave të jashtëm në muajin maj, dhe nëse qëllimi i perëndimit është që Kosova të antarësohet, edhe mund të ndodhë kështu, potencoi Dragan Šutanovac.